Jopo, as desht ideali Shqipni. Jopo, as desht hasmi Shqiptar. Që pra sot po ka Shqipni. Po do të valitet ku që zi flamuri Shqiptarve, përse toka Shqip ku flitet. Edhe besa pra Shqipnia, trup në kam ajo na qu. Këqyr Europa në mend habitun, se këta djelin në Shqipni janë rritun, se këta besën e kanë dhanun, gjallë ke shpia mos nuk thyje, njëherë hasmin për pa e thyje, për pa e shty, për dhunim sak. Ta vriglojnë ndër moshat reja, ti ndrisë ndorë si ajo rofeja, që përmnerë qelve veton. Në kam pra nipa, gjerë që kastriotit me lidhë besë, e armë me njesh, kemi atë dhe dhe në nditë sotit, kemi Shqipnin në rëgjinesh, për Shqipnin atë jetojmë, gjallë Shqipnin a mos atëshojmë, në men të kemi për jetë e motë.